muajve të dimrit shtohen ankesat e njerëzve për sëmundjet si ftohja, gripi, bronkiti dhe shumë të tjera. Në shfaqjen e simptomave të para të këtyre sëmundjeve, zgjedhja jonë është më njëherë në antibiotikët natyral. Mjekët sugjerojnë që të marrim vitamina nëpërmjet pemëve dhe për të ruajtur dhe forcuar imunitetin ton, të konsumojmë çajra bimore. Çaji është një pije aromatike që përgatitet duke hedhur ujë të vluar mbi gjethe të thata apo të freskëta të ndonjë bime. Pas ujit dhe kafës, edhe çaji është mjaft i popularizuar në botë. Sipas legjendës, çaji për herë të parë është bërë i njohur në Kin para erës sonë. Me teknikë të njëjtë të përgatitjes, me mirja vjet është përdorur si pije medikale për kurimin e sëmundjeve. Por në shekullin e 3 pas lindjes së Krishtit është bërë një pije e përditshme. Vendet e para kultivuese të çajit në histori njihen si Kina, Japonia. Më vonë, kulturën e çajit që kishin britanezët e sollën edhe në Indi dhe në Sri Lanka. Prej çdo bime të ndryshme, është e mundur që nëpërmjet teknikës së zakonshme të fitohet çaj. Llojet e çajrave janë të ndryshme si çaj kamomili, çaj mente, çaj bliri, çaj lavante, çaj i gjelbërt e tjera. Benefitet e të cilëve janë të shumta për shëndetin ton fizik, po ashtu edhe mendor. Çajra të tillë janë antioksidues, forcojnë imunitetin dhe mbrojnë trupin nga toksina. Përshpejtojnë metabolizmin dhe eliminon edemën në trup, pra parandalon trupin nga të mbushurit me ujë të panevojshëm. Përveç këtyre, çaji më i konsumuar në botë është çaji zi. Është më i fortë në shije se sa çajra tjerë dhe ka përmbajtje të kafeinës. Përfitohet nga përpunimi i gjetheve të shkurave dhe me origjinë është nga Kina. Sipas statistikave për konsumim të çajit, 5 shtetet e para në listë renditen si Turqia, Irlanda, Mbretëria e Bashkuar, Pakistani dhe Iraku. Në Turqi, mesatarja e pirjes së çajit është 1300 gota për person. Të gjithë e dim se sa është i rëndësishëm çaji në kulturën turke. Me ardhjën e gjetheve nga Kina në shekullin 19, Perandoria Osmane filloi të kultivonte çajin në tokat pjellore të Rizes, një qytet në rajonin lindor të detit të zi të Turqisë. Kjo pije është bërë pjesë e kulturës dhe jetës së përditshme turke, duke u shëndruar në një simbol mikpritjeje, miqësie dhe ngrohtësie. Edhe në kulturën tonë shqiptare, çaji i zi apo më shumë i njohur si çaj rusi, konsumohet shumë në shtëpitë tona. Çaji i zi në kohën e komunizmit vinte si produkt nga Rusia dhe për këtë arsye është quajtur si çaj rusi. Gjatë luftrave në mungesë të ushqimit dhe pijeve, kishte mbetur vetëm buka e thatë dhe çaji që ushtarët rusë e konsumonin. Kështu çaji u shpërnda edhe në ushtrinë osmane dhe arriti deri në vendet tona ballkanike. Në përdorimin e çajit të zi, trupi jon fiton benefite pasi që është antioksidues, përmirëson shëndetin e zemrës, zhduk bakteret në zorë, mund të ul shtypin e lartë të gjakut, përmirëson përqendrimin, mund të ul rrezikun e sulmit në tru, mund të ul nivelet e sheqerit në gjak dhe mund të reduktoj rrezikun nga kanceri. Të gjitha këto mund t'i përfitoni duke futur çajin e zi në rutinën e juaj, por duke pasur kujdes, pasi që pirja ditore e çajit të zi, si tek ne shqiptarët, apo tek turqit, është e tepruar dhe kjo mund të ketë efekte negative në trupin tuaj, ku edhe në çaj është një përqindje e vogël e kafeinës dhe mund të krijojë varësi. Duhet të mbaj mend se është e rëndësishme të konsumoj masën e sugjeruar që përmbush nevojat e trupit tonë. Për çdo gjë që konsumoni që mendoni se është e dobishme për shëndetin tuaj, mos harroni që përpara kësaj të konsultoheni me mjekun, pasi që jo çdo gjë mund të jetë e përshtatshme për ju dhe mund të hap probleme tjera në shëndetin tuaj. Shikues të dashur, nëse ju pëlqejnë përmbajtjet të tilla, atëherë klikoni subscribe në kanalin tonë në YouTube dhe na ndiqni nëpërmjet rrjeteve sociale të televizionit Spektri. Mirupafshim.